Denoncimi bërë nga Lëvizja Socialiste për integrim me datë 4 mars për aferën e incineratorve, e që qoj para drejtësis ish ministrin e mjedisit Lefter Koka, duhet të hetua deri në fund, në mënyrë që të gjithë personat e përfshirë në këta aferë të dalin para drejtësis. Ka që në kjo kure fjala kuretare se LSEIS Monika Kurema e cila në emisionin Trim Live ka bërë publike emrat e zyrtarve të lartë shtetror që janë kalëzuar në prokurori si të përfshirë në këta aferë. Dhe ju keni bërë me, emre me, emre me, me emra konkret, Patin? Ne kemi bërë me emra konkret dhe duke ju referuar... Êshtë Edirama? Dhe... Po, pa tjetër. Angela Gaci? Pa tjetër. Eren Veliaj? Pa tjetër. Arbena Metej? Pa tjetër. Lefter Koka? Pa tjetër. Gjiknuri? Damjan Gjiknuri? Dhe gjithë komisioni i vlerësimit ofertave. Pra që gjithë, ju i keni pa me emër në spakë? Dhe dhe ta njështë... Vetëm... Dhe, dhe duke ju vendosur dhe gjithë dhe euh, ligjin dhe vendimin dhe atë të qëfar kanë... Dhe dhe kan dhe, dhe ta është vetëm në eftër koka e rëstuar, ishë ministri juaj. Ishë dëpotet juaj, se ministra ka qenë që bëjë rama. Në fakt janë edhe dy që kanë dalë, po që janë në kërkim, se së dhjenë se ku janë. Se janë një për të lërgu më për para. Zonja Kure Madhi tha në emisionin Qim Peka Live se denoncimet për trejnë senaratorit e tiranës Elbasanit e Fjeri do vjojnë edhe mëtej. Kure Madhi pohoj se do vazhdoat me tabelen financiare apo edhe evazionin fiskal, pasi si pasaj, Klodian Zoto ka 27 milion euro evazion fiskal. Se në vazhdimësi në do të vazhdojmë përsëri me tabelën financiare, apo dhe evazionin fiskal të jashtë zakonë që, që është ka ndodhur. Klodian Zoto ka një evazion fiskal të pa derdur në tatimet, në zyrat e tatimet të shtetit shqiptar, 27 milion euro deri tani, përsa i përket nga të ardhurat që ka marrë nga paratë të bugjetit shtetit. Pra, përveç se ky zotri, ka marë para nga budjeti shtetit me vendime korruptive, korruptive, këzotri, nuk edhe nga këto para që ka marë nga budjeti shtetit, nuk ka paguar 27 milion e vazion fiskal. Kure madhi shtoj më tese qështje e incineratorve, nuk është më veç qështje e Shqipëris, por edhe ndërkomtare. Qështja e inqenëratorve, tashmë nuk është thjesht në djeni time, nuk është më thjesht qështja e Shqipëris, ajo ka dalë jashtë kufive të Shqipëris, shumë institucionet të huaj edhe ndërkomtare po fillojnë të investigojnë dhe kanë shprejur interesin, për shkak, sëpse tashmë qështja e inqenëratorve nuk është thjesht një qështja burokratike e grabitin e një fondit të saktuar të budgetit shtetit. Por ndërtimi gjithë skemës e inqenëratorve, si një pra, të, do mos inqenëratorit i Zonja Kurema dhe edhe ngritje në Komisionit Hetimor për qërshje në incineratorve, për të cilin tha se Komisionit Hetimore ngrihen që të bëjnë zhurmë dhe për të kryuar një perceptim se për bëhet opozit, si edhe më shumë për të prishur prova se sa për të zidhur problemin.